Urtësi Profetike. Literatura e biografisë profetit Muhammed dhe historisë është plot me thënje të urta nga profeti dhe familja e tij e pastër, madje shumë libra janë përpiluar me përmbajtje të tillë. Do të theksojmë nga ajo që është transmetuar nga pejgamberi i Zotit i dritë i paqja i qoftë mbi të, 6 urtësi profetike. 1. Durimi me besim në Zotin krijon shpëtim. 2. Mbrojtja e farzeve dhe shëriatit plotëson, kurse plotësimi i fesë përkryen burrërinë. 3. I lumtur është ai që kontrollon veten dhe kur veprat e tij të mira do të ndërmjetësojnë te Zoti i tij. 4. Askush nuk do të mund ta falënderojë Zotin për të mirat e tij, si krijesë që është dhënë bujaria. 5. E mira kësaj bote ofron lumturi, ndërsa e keqja pendim. Dhe 6. Kur ta lutni Zotin, bëhuni të sinqert në qëllim, pra në jetë, dhe mos u betoni duke gënjur, mos detyroni ndonjëkënd të betohet në Zotin e madhëruar, dhe mos i bëni gënjeshtarët të betohen e të shoqëroni në gjunat. Tërgohuni nga përfitimet të fëlliqta dhe mbushni gojën tuaj me falëndërim dhe Zotit. Urtësi është të jetohet mirë dhe mos bëni zilim dhe njerëzve që janë të lumtur në jetë, nga se kënaqësia e tyre në jetë është e shkurtër dhe ai që e tepron nuk do të ketë dobi.